Viti që sapo lan pas ka shënuar numrin më të ulët të fataliteteve në 12 vjet. Sipas dhënave zyrtare të Instat, në 2023-shin 20.000 persona humbën jetën. Shifër kjo e njëjtë me vitin 2011, që ishte dhe më e ulta ndër vite. E nëse e krahasojmë me vitin 2022, vdekshmëria ka rënë me 16%. Viti 2021 ka shënuar nivelin më të lartë të vdekjeve në historinë e Shqipërisë. Indikuar nga pandemia e COVID-19, numri I fataliteteve në këtë vit I kaloi 30.000 vdekje, ose 34% më shumë se viti 2023. Nga marsi I vitit 2020, kokur në vend nisi të qarkulloj virusi SARS-CoV-2, numri vdekjeve u rrit me shpejtësi. Në 2020-ën rezultuan 27.605 fatalitete, nga 21.800 që ishte mesatarja, ndërmjet viteve 2016-2019, duke shënuar kështu një rritje me 26.7% të vdekjeve. Në 2022-shin, numri I tyre u rrit sërish, duke kulmuar me 30.507 vdekje, ose 40% më shumë se mesatarja e 3 viteve para ardhëse. Në 2022-shin, fatalitetet ishin gati 24.000, sërish më të larta se mesatarja e para pandemis, si rjedhoj e valës e COVID, që ishte ende I pranishëm në pjesën e parë të vitit. Ekspertët e shëndetësisë janë të mendimit se rënja e vdekshmërisë në 2023-shin është si pasojë e rënjes së fuqisë së COVID-19-s, por edhe mungesa e viruseve gripale në qarkullim, të cilat shpesh shkaktojnë humbje të jetës në grupet e riskut.